Mirdita, duke filluar nga dita e nesërme, datë 15 tetor, mbajtja e barierave mbrojtëse maskave do t'jete detyrueshme për të mbajtur kudo në ambientet jashtë shtëpisë, me qëllim zvoglimin e përhapjes së mundshme të COVID-19. Përveç maskave mjekësore, një përdorimshë. Barierat mbrojtëse të fytyrës që përdoren në komunitet përfshin forma të ndryshme të maskave komerciale ose të përgatitura në mënyrë artizanale nga tekstili ose materiale të tjera. Maska ose bariera mbrojtëse e fytyrës ndihmon në zvoglimin e përhapjes infeksionit në komunitet duke minimizuar transmetimin e tij nëpërmjet spërkave nga individ të infektuar. Përdorimi i barierës mbrojtëse duhet të konsiderohet vetëm si një masë plotësuese dhe jo si zëvendësimi i masave parandaluese, dhe ajo duhet të zbatohet së bashku me distancën fizike 1.5 deri në 2 metra dhe higjienën e duarve. Përdorimi korrekt i barierës mbrojtëse e maskës kërkon që maska e fytyrës duhet të mbulojë plotësisht hundën, gojën dhe mjekrën, është e rëndësishme të pastrohen duart me sapun dhe ujë ose dezinfektues duarsh me bazë alkooli përpara se të vendoset dhe hiqet maska. Maska nuk duhet të preket kur vendoset. Maska duhet të hiqet nga pas duke shmangur prekjen e përparme të saj, duke palosur qoshet e jashtme së bashku. Maska kirurgjikale hidhet në koshin e mbetjeve pas heqjes. Maska jo mjekësore prej tekstili, e ripërdorshme, pasi hiqet duhet lahet pas çdo përdorimi, duke përdorur larës të zakonshëm në 60 gradë Celsius. Kur duhet të mbahet maska? Bariera mbrojtëse maska duhet patur gjithmonë me vete. Përdorimi i barierës mbrojtëse ose maskës jashtë shtëpisë rekomandohet parimisht në këto raste. Sa herë dilni nga shtëpia, çdo individ mbi moshën 11 vjeç. Përgjatë të gjithë ditës, gjatë të gjithë veprimtarisë jashtëbanesës, në çdo dyqan, supermarket apo aktivitet tregtar, në të gjithë mjetet e transportit publik dhe jo publik, kur në to gjenden persona të tjerë përveç drejtuesit të automjetit. Edhe gjatë ecjes në rrugë, gjatë qëndrimit në gjithë vendet publike të hapura, si park apo shesh, gjatë gjithë aktivitetit të punës në zyra të gjithë institucioneve publike dhe jo publike, teatr, kinema, muze, biblioteka e tjerë. Në hyrje dhe dalje nga banesa si dhe ashensor, përpara dhe pas konsumit të ushqimit në bare dhe restorante. Në motociklet, kur merr një person tjetër jo antar të familjes. Nëse jeni duke u kujtesur në shtëpi për një familjar me COVID-19, në të gjitha institucionet fetare, nga personat që e kanë kaluar SARS-CoV-2 për të mbrojtur nga shkaktarë të tjerë infektiv të natyrës respiratore. Në institucionet arsimore dhe ato të kujdesit shëndetësor sipas rekomandimeve të mëparshme. Modifikimet e përdorimit të barierës mbrojtëse ose maskës çojnë në raste të cilat ju lejojnë ta hiqni barierën mbrojtëse apo të modifikoni përdorimin e saj. Në rastet kur kërkohet për qëllime të identifikimit personal nga zyrtarët përkatës, në polici, në bank, post, gjykat e të tjerë. Gjatë ngrënies apo konsumit të pijeve, por në hyrje e në dalje nga baret dhe restorantet, maska duhet të vendoset. Gjatë procesit të manipulimeve dentare, por në hyrje dhe në dalje nga klinika dentare, maska duhet vendoset. Nga personat që mbajnë, drejtojnë lutjen, shërbesën, ceremoninë fetare. Nga persona me humbje të dëgjimit e të folurit, ose për personat gjatë kohës së komunikimit me ta, nëse nuk kanë mundësi të përdorin maska të posaçme transparente. Nëse kërkohet nga stafi i dyqaneve ose marketeve përkatëse për identifikim të moshës, përfshirë blerjen e produkteve me moshë të kufizuar, si që janë duhani dhe alkooli. Nga punëtorët që punojnë në ambientet jashtme gjatë procesit të punës, kur sigurohet distancë fizike jo më pak se 1.5 metra. Nga të ftuarit në emisionet televizive me kusht që të ruhet edhe për ta distanca jo më pak se 1.5 metra. Rastet
Përjashtimore të përdorimit të barierës mbrojtëse maskës janë: në gjithë rastet kur përdorimi i maskës dëmton shëndetin sipas rekomandimit të mjekut të familjes, nga persona me sëmundje që i bëjnë të paaft për përdorimin e maskës, gjatë ushtrimit të aktiviteteve sportive, nga persona të cilët lëvizin të vetëm me bicikletë, motocikletë apo monopatin, kur në makinë është vetë drejtuesi i mjetit ose persona që kanë lidhje familjare me të, në aktivitete që mund të shkaktojnë lagjen e maskës, si për shembull larjet në pishinë, liqen, det e tjerë, në shtëpi me antarët e ngushtë të familjes. Atyre që për shkak të moshës, shëndetit ose për arsye të paaftësisë nuk mbartin maskë, do të kërkohet dokumentacion shëndetësor që verifikon statusin apo një vërtetim respektiv. Këto ishin rregullat e reja përcaktuar në udhëzimin e Institutit të Shëndetit Publik. Ju rikujtojmë se mbajtja e maskës tashmë është e detyrueshme në çdo ambient jashtë shtëpisë dhe mosbatimi i kësaj mase do të ketë penalitete sipas aktit normativ me 3.000 lekë për shkelësit për herë të parë dhe 5.000 lekë për shkelje të përsëritur. Kërkojmë edhe një herë bashkëpunimin e qytetarëve për zbatimin e masave dhe protokolleve të sigurisë me qëllim mbrojtjen e shëndetit për të kufizuar sa më shumë përhapjen e koronavirusit. Faleminderit.